Mirëmbrëma, përshëndetje. Atëherë, Starova ka qenë një fitore, një transfer të shumë të vështirë, nga një skuadër që ishte kampione vitin e shkuar, por më shumë se sa Partizani që keni gjetur, ishte një forcë karakteri e kësaj skuadre, pra kjo skuadër është, jo në kundërshtim nga çfarë, pra një skuadër e dobët, është një skuadër e mirë dhe duhet vetëm që të vinte ndryshimi që të fitonte. Po thuaj se i tha të gjitha ju, mbetet të konfirmoj këtë që thoni. Dhe të vazhdojmë me arsyetimin që ditën e parë dhe gjatë kohës kemi folur me skuadrën, që është një gjendje gjatë mirë psikologjike, në sensin që realiteti ishte që jemi skuadrë e forcë, gjithë tjerët që janë të forta, nuk jemi të mirë se tjerët dhe tjerët nuk janë të mirë se ne, por që për momentin kanë më shumë pikë se ne. Është një kampionat ku pikët rëndojnë ose ngrej moralisht kur je mirë. E, me këtë moto punum gjithë javës, morej përgjigje pozitive nga shkanë gjithë skuadra në pjesën e parë, dhe në pjesën e dytë nuk e mora nga të gjithë, por kishe problemet e tjera që duk që nga komendet e gjithë që Partizani vazhdojnë tjetë dobet. Një kohë kur në isha mund ditë edhe ndryshe atje, jemi të lumtur, unë jam i lumtur për lojtarë që përveç tre pikve në një skuadrë lider në kampionat, rritët morali përveç pikve. Ajo ka qenë një probleme tona. Lojtarët vërtet më besuan që i kanë mundësit që të luajnë futbol mirë. Rezultatin themi ne di Zoti për gjithë, por kur luajmë mirë Zoti shpërblet, si na shpërblet sot. Keni qenë shumë i nervozuar, madje jeni larguar shumë shpejt nga takimi. Mbase kjo ka vledur edhe për skuadrën, duke qenë se jeni penalizuar me largimin e trajnerit, pse ka qenë gjithaj nervozitë? Të dëshojë mrapa jam i qikve, sepse duke pas respektin më të madhë për këtë gjigant televiziv që pasionon realitetin gjithë vëndet ku ka shqiptarë, duhet kishte pasqyrur deri në fund edhe me Moviola dhe rastet e pjesës dytë në Laç. Për edhe gjithu ankun, për të marrë atë që du të marrë neshet e arshme, kjo nuk ndodhi dhe kjo përdoj këtë gjë këtë. Mirë, besoj se nervozizmi në këtë moment nuk është ka ardhur nga Moviola e munguar e Supersportit. Po shiko, gjithë me thonë realitetin, më flasë vetëm realitetin, që të gjithë që janë në ankut, është i ato që janë më tafër, trener, lojtarë, sigurisht që nga ana psikologjike bëjnë një pas, domethënë nëse janë dëmtuar këtë javë, mos dëmtohen javën tjetër. Në kushtet kur nuk bëhet më vjol, Partizani erdhi këtu me moral nga gjithë tjerë që s'ka skuadër. Edhe do mundet. Starova, nervozizmimi i faullit aty, që sapo dha, ka të bëjë me këtë që shikoj se duhet të marrim drejt apo jo, është ngrit një opinion i thërë që gjyqtarët duhet bëjnë maksimumin. Unë praktikisht pranoj ush, ë? Keni patur të paktën pamjen në të lehtë. Ja, kalari godet topin edhe topi del jashtë. Aut për ne, ai e faull. Është një ndërhyrje me trin, jo me tak. Okej. Okay, ky është në vëzhgjesi fillimit. Starova, nuk i vendos televizioni këto gjëra. Kështu që na kishte munguar pak edhe kjo. Jo, jo. Me që polemika juaj, po. Ju thash komplimentet, më të mëdha për median më të fuqishme kudo që janë shqiptarët. Është leo që mos bëhet më vjollë mas neshës në Laç. Ka që ishte ajo. Kam respekt në malë për ju herë që jeni një drejtuse emisioni fantastike, jo me komplimente, po që me specialistët për mje që drejton janë gjithë miqtë mi. Kështu që kjo është i kritikë që nuk duhet kaloja si neshe. Pa më vjollë, pa pasqëru, se janë gjitha mundësitë. Mirë Starova, falenderoj për komplimentat, ne sigurisht që përpiqemi të bëjmë më të mirën këtu edhe të gjitha rastet për cilat edhe ju ankoheni edhe ne i kemi në vëmendje. Kur them ju, e kam fjalën për të gjithë trajnerët e tjerë apo presidentët superiores. Jetë mira Lilaj. Për të mbetur te kritikat, meqense komplimentat u than, unë gjykoj që një trajner me staturën e Starovës, me eksperiencën e tij, me mençurinë e tij, është e pa kuptim dhe egzageruar, jashtë masë egzageruar, reagimi sot në fush, për një penalti që për mendimin tim ishte penalti e drejt në dëmt Partizanit, dhe pastaj për ndonjë faul aty që jo e gjuajti kalari, jo se gjuajti, sigurisht mund të ketë gjërat akumuluara nga ndeshjet më pashme, por për staturën tuaj Starova ishte egzageruar.
Zotë Edmir, kjo erdhi si rezultati falli për para. Shëndësika tani, një trajner nuk do dali me të kuqe, nuk do shpërthej në atë formë për një faul të caktuar. Qoftë ai penaltit pa drejt, por në fakt penaltia ishte drejt, po shëndësika. Ja, po e supozojmë që ishte pa drejt. Starova, ju po e shikoni. Ne jemi dakord këtu. Ja, është sa bukur që a përmodhjone, për për falje publike për këtë rasin këtu, edhe vazhdoj që falë i kalarit nuk ishte falë. Ja, kjo është Moviola, kjo është pasurimi realitetit. Oke, Binarit. Starova, përveç kësaj që ndoshta edhe në laqë për në i rast që thoni ju, ne ajse kemi mundur të gjë, por nuk ka pasur raste shumë kapitale dhe ndoshta ka shpëtuar në i moment. Por sot me ndoj... Jo, i sekund, i sekund. Pinar, ta shindalojnë Pinar. Pinar të shindalojnë, duro 2 minuta të e përgjigjen. Penalti 100%, jo 99%, kundra Vilës në zonë. Dy persona than e dyshimt, i pari shoguim Ndreu, që tha e dyshimt, sepse ta ne i Laçit, mikropresidentin, nemi të tre miq me njënë i tjetrin. Vërtetë duhet thonë. Dhe Emini që ka problemet e veta, që tha falin nuk diskutohet që është, por është e dyshimt se lojtari që ka bërë falin mund të këtë qenë jashtë. Pas 5 minutash, kartoni dytë i verë për Reginaldon, që i thoni ju s'ka pas episode. Dhe falë kundër barit në arsit 16-ës, verë të barit, kurse lojtari që dytë i me të kuqe, u anashkaluar plus disa gjona tjera. Kaq. Okej, tashi ne duhet dalë ke ana teknike dhe duhet të marrësh edhe ato hakun sot për atë mënyrë lojës e që zhvilloj Partizani dhe sidomos mendoj që sot vendosja re dhe sidomos mbulimi krave të si djatës dhe majtës nga ana e Partizani mendoj që ju dhanë fitore sot. Sigurisht që këto janë, po ka dhe gjëra tjera, është shpirti garës, është bindja lojtarëve që nuk ka skuadër më të mirë se ne, asë ne nuk kemi më të mirë se tjerët, ajo që ka mungu janë vetëm pikët, dhe pikët e ti si të rëndojnë nga na psikologjike, Pinar se ke lujtë vetë, kështu që ishte shpirti, ishte fanatizmin dhe tyrë, me gjithë analizat dhe bimnesën, ka prapë vendës për shumë analizë, Starova, pozitive, po dhe të negative, të mbetemi pak të Moviola, dëshiron të asho është pak edhe golin e barazimit? Po më. Ja, e kemi në këto qasta. Më zvallë Malota e prek me dorë? Po, prek me dorë ka. E prek me dorë, por... E prek me dorë, por dora është vullneshme, pa vullneshme. Mirë. Ta një këtë... Ma osisht. Jo, me qenë se po diskutoni me dhe rase, ta një dora e vullneshme, e pa vullneshme, prek me dorë... E prek në atë farmasë saj që është faul, sepse i ka ndru drejtimin topit. Qënë cika është e vullneshme, pa vullneshme. E ka shtyrë topin, ka deviju topin, e ka qënë port. E ka bërë golin fare me dorë. Shtysa finale nuk është asë me këmbë, asë me nëjë pjesë tjetër trupit. është me dorë. është faul. Si pas qësh? Po përmendimin tim, po. Oke, pa tjetër. Nuk ka faul. Topi në distancë gjusë në metri me portierin, është që nga portieri, aty jo nga litari, që ka pas në i dashje për ta morë me dorë, asë bëhet fjallë. Dora pjesë trupit. Është afer, nuk është gjatje komplet e shtrivje e dorës, kërë që vlenë po të diskutu. Okej, mirë, në Starova kemi përfunduar, të falenderojë.